of Lazar, thy mother, sotrenită artis republicană, o farem în David Șunce, în aftuă, mare în piesă, mă văd, bărbarie, bărbarie tia tonă, tărime u lutim, në falni që ndoshta i pat me dëshpërim më ato skena, por nuk është ajo e gjitha. Drama jonë është nga më të përgjakshme, i ka elon ato të Makbethi, edhe të kolosve të tjera të letërsis. Drama jonë nuk ka fund. Makbethi kishte pun me mbretin dhe për mbretin, kurse komunizmi kishte pun edhe me fëmijët e djepit. T'jatin gjyshin e kushkatonte, t'jatin e fusën për burje në kampe, dhe familje me 3-4 fëmi të vegjil, e si këtë roste në Tepele, ku poshtësia e ignorancës tonë si komë, ignorancë e cila për në mba në komë, edhe sot, për në mazvarë. Ajo në diste zjarë ke fusha kurimin të internuarit, edhe qytetërisht zonjat dhe Shqipëris tonë me pjellën e tyre, me fëmijët e tyre, u dhe shimeje me dhe bëshin copa copa. Edhe kur mundoshin mblilni në i copë mish, që ta vrarosni, kishin kërbaqin në mrabë, që i thoshte lejnë një armit, një armit më pak. Kjo që e motu edhe 25 vjetë. Por, unë desha t'i le këto vujti. Desha t'i le shemrujt e dramave tona. Unë lutem, punoni për demokraci e vërtet, punoni për shtetin ligjor, punoni për t'ardhën t'uaj edhe t'fëmijëve t'uaj, sepse unë edhe shumë vlezër fëmijët këtu në sallë e kemi mbushur moshin tonë. Dhe jemi, kemi zekuqe, 60 e lartë. Ne vuaj, më dërtet edhe sot, kam bashkëvujtës që s'ka bukë. Më vje më lëpë 10.000 lekë për t'i dhe në bukë se s'kam bukë. Më beson në konflikta që i bitirëri, se do mësullin në ta mjeranët edhe unë nuk mund t'ha posu lash atyre. Pra ndaj, u lutem, punoni për demokracin, punoni për atë dheu të uaj për të ardhme, sepse përshof një erësir, edhe një drit që patëm në 90-ën, në u bëhe erët, në u bëhe mere, gjithmonë në shpirtin tonë ka re, re drame, re urije. Ne nuk duhem të kemi popull pa bukë. Qështë kjo, Shqipëria jo në që pasu. Në në tokë bi tokë, ka resurset më rekupushme. Italia në 39-ën, deklarojnë potërisht, do mbaj 10 milion italianë në këtë tokë. Ku di u shqente? Me këtë tokë dhe u shqente. Lezër, kemi lenë punë. Kemi lenë tokë në djerë, pa e punu, vetëm jam bëtë sa... sa... me pjesmas për të bëhë tomate dhe zërsavate edhe toka tjere të është bëhë shkrejt. Nuk përnohet ligje që të shkojnë drejt diskriminimit moral, shëqëror dhe ekonomik të adhe u tonë. Zëtëni, jam mërë promenari, më mërë të të dimë 300 hektar të 200 kulota dhe 200 hektar të e i shpërndalë, mirë, edhe 10.000 ullijë i shpërndalë, nuk s'më dhe asë jelë, asë jelë rejë ullijë. Që jam përnu të demë babatejnë të shri të mi, 1.000 vjetë histori, 1.000 vjetë histori, e shkojë një ligjë 7.500 në një. Mirë, javë e, dakorë, javë dhe se të meri e votëm, ose javë dhe se stu e ta ligjë e pa punë, po e marim këtë më të besushme. Po e s'po e punonë më rësëtë, a i gjithë mi t'i ka në Greqinë, në Europë, në Amerikë, nuk duje du, disa kanë dhe dhe shpia t'i edhe ka t'andi, edhe tokën e kanë dhe ndjerë. Po bëj një ligjë, njërzorë,
nuk e punove të e Zotit. Me që insistohet se 7501 e 7, nuk përgjit. Atëherë veri një ligjë të shërbej ekonomisë natë, për këto miliona dolarë që s'jam futur në ekonomi, kush përgjit? A ka ekonomisë për vend, për kom? Ne kemi njështë në rekullushin. Unë di që partia republikane që është në ato fillime, ka pasu ekonomisë, inxinjerë, filozof, doktor, më rekullushin, të rinë. Hajde të punojnë, pra dhe më tonë, për jetën tonë. Edhe mos në lini, kemi frikë, si apim tot një kafe, shokët dhe mikut, s'kemi me kërpim një kafe, e shmjerim i madhë. Këtë duham, duham reforma, duham shtetin ligjor, duham të ardhmen e lumtur. Më falni që e zgjata, u faleminderit shumë, dhe... Thank you.